Llogaria, llogaria është shumë e thjeshtë. Nëse ne kemi 60% të grave dhe të vajzave, nëse ne kemi shumicën e votuesve të parë, na mjafton vetëm gjysma e burrave, nuk na duhen më shumë. Gjysma e burrave, se kjo jetë këtu në këtë vend më ka mësu, gjysma e burrave janë normal në këtë vend, gjysma janë çyryk. Dhe të treja këto forca bashkë do të bëjnë që në 11 maj, jo vetëm në Dimër, por në të gjithë Shqipërinë, ne të kemi fitoren më të bukur të të gjitha fitoreve tona. Kjo është e 10-ta dhe e 10-ta do të jetë me notën 10 falë në radhë të parë juve që jeni këtu dhe të gjitha vajzave dhe grave si ju.